Nisë këduar për shkak të lidhjeve të tij miqësore me personazhet e tjerë të botës së krimit, të cilët janë kryesisht nga zona e Niklës dhe Fushkuqes, personazhet e tjerë të cilët janë të shpallur në kërkim për ngjarje të rënda kriminale, siç ishte Ramazan Raja, por gjithashtu nga ana tjetër edhe kemi të bëjmë me numrin 2 të bandës së Durrësit, Endrit Dokle, me të cilin e u ndalua disa kohë më parë në automjetin e tij të blinduar dhe u shoqëruan për disa orë në drejtorinë e policisë së Tiranës, aty ku dhanë edhe shpjegime qoftë për automjetin të blinduar, por qoftë edhe për ngjarjen kriminale. Fation emri Fation Muratit në fakt është shpallur në kërkim policor nga ana e prokurorisë së Kurbinit dhe më pas edhe gjithashtu ka pasur një interes të shtuar edhe nga ana e prokurorisë së Krujës si personazh të cilin do duhet ta merrnin në pyetje për sa i përket dy ngjarjeve të rënda të cilat po hetohen pikërisht nga këto dy prokurori që lidhen me personazhe të njohur të botës së krimit apo ish biznesmenin e lërave të fatit Ervis Martinaj dhe kushuririn e tij të parë Brilliant Martinaj. Brilliant Martinaj humbi jetën si pasoi atentatit të zhvilluar në 17 shkurt të 2000 vitit të kaluar dhe mbi kalimin Fushkurjes së bashku me dy persona të tjerë, ndërsa Ervis Martinaj rezulton të jetë i zhdukur që prej datës 9 gusht të vitit të shkuar pas kallëzimit që ka bërë xhaxha i tij në policinë e Lezhës për rrëmbim dhe zhdukje personi dhe hetimi po drejtohet nga ana e prokurorisë së Kurbinit. Interesi për të marrë në pyetje Fatun Muratin lidhej pikërisht për përplasjet dhe dyshimet që ai kishte me Ervis Martinaj dhe Brilliant Martinaj dhe gjithashtu shoqëria e ngushtë që kishte me personazhet e tjerë të krimit të cilët lidheshin kryesisht me zonën Nikës, siç ishte Ramazan Raja apo edhe Endrit Dokle, i cili të rezulton që të ketë lidhje miqësore edhe me Xhelal Reçin, i cili është personi që ka humbur jetën si pasoj e të shtonave më ramzare dhe një atentati ku du dyshua në atë kohë se për vrasjen e Xhelal Reçit të ishte autori dyshuar i kësaj ngjarje Brilliant Martinaj. Shoqëria që ka pasur Fation Murati pikërisht me grupet rivale të le të themi apo me personazhet e tjerë të botës së krimit dhe përplasja mes grupeve të ndryshme kriminale që veprojnë kryesisht në zonën e Niklës dhe Fushkrujës, të paktën bëjnë sipas edhe hetuesve që të jetë ky një personazh apo personi i cili ka qenë në shënjestër të këtij atentati. Didona, në foton që ne jemi duke transmetuar në këtë moment në ekran, lart duket edhe logo e një policie ndërkombëtare, pra nuk është një foto me sa duket e policisë shqiptare. Ky shtet ka patur probleme edhe me ligjin jashtë vendit, i përfshirë edhe në ngjarje që nuk kanë të bëjnë me Shqipërinë. Emri i tij është përfolur shpeshherë dhe për ngjarjet e tjera të cilat kanë qenë kryesisht edhe jashtë vendit për shkak të shkuarës dhe lidhjeve miqësore që ai kishte me personazhe të tjera të botës së krimit, kryesisht nga zona e Fushkrujes, ndërkohë që të paktën më konfirmohet besi një detaj minutave të fundit, Fation Murati nuk ka qenë vetë në ambientet e lokalit. Rezulton që sipas informacioneve që un kam nga grupi i hetimit, që ai të ketë dalë jashtë Shqipërisë para disa ditësh. Të paktën ky është informacioni më i fundit që më vjen nga hetuesit që Fation Murati nuk ndodhej në Shqipëri, por rezulton të ketë dalë para disa ditësh, të ketë lënë territorin e Republikës së Shqipërisë. Të paktën ky është informacioni më i fundit që ne kemi mundur të sigurojmë nga grupi hetimor. Edhe zoti Shatro e tha para pak minutash në komunikimin e drejt për drejt që pati me gazetarët, nuk dha detaje nëse ai ka qenë apo jo pjesë e ambienteve të brendshme të lokalit, por tha se ai person, pra që dyshohet të ketë qenë edhe objektivi i kësaj ngjarje të rëndë, nuk ka mbetur i plagosur dhe çka do thotë Blidona, pra se konfirmohet edhe ky informacion, ai nuk ka qenë në vendin e ngjarjes në momentin që ka ndodhur ngjarja. Pikërisht informacioni më i fundit që vjen nga hetuesit është që Fation Murati nuk ndodhet fare në Republikën e Shqipërisë, pra të jetë larguar para disa ditësh, më thonë hetuesit, jashtë vendit, por ende nuk kam një informacion të qartë dhe të saktë se në drejtim të çfarë vendi ka lëvizur Fation Murati apo ka lëvizur në drejtim të vendeve, përgjithsisht të vendeve të ndryshme të cilat nuk kanë marrëveshje ekstradimi me Shqipërinë, siç është Dubai, aty ku dyshohet se ndodhen edhe miqtë të tij, të cilët në të paktën informacionet që ne kemi dhe janë skeduar edhe për ngjarje të tjera kriminale, të kenë lëvizur në drejtim të Dubait, ku është një vend i cili nuk ka marrëveshje ekstradimi me Shqipërinë dhe për këtë arsye përgjithsisht personazhe të ndryshme të botës së krimit lëvizin në drejtim të Emirateve të Bashkuara Arabe dhe Dubait për të bërë të mundur në farë mënyre shpëtimin nga drejtësia. Gjithsesi, unë do të
do të mbetet për të parë në bazë të informacioneve që do më vinë edhe nga vetë hetuesit, se në të paktën nëse kemi një informacion, mundemi të sigurojmë një informacion se ku ka qenë në le të themi lëvizja e parë nga cila pikë kufitare ka dalë Fation Murati dhe drejt cilit shtet është nisur. E qartë, ndërkohë sa takon personave të cilët kanë mbetur të plagosur jashtë rrezikut për jetën, ka deklaruar pikërisht edhe zëvendës drejtori i krimit në policinë e Tiranës, pra besoj se sonte ndoshta nga informacionet që keni